Ay, Siberia, mira, Siberia, pues te la tío me quería ni. Shikus të ndëruar, mirë mbrëma. Mirë se ardhët në Oatcast. Sonte me mua është një mësafir i cili me profesion është hoqë, mirë po ka aktivitetet të shumëta jashtë mureve të gjamis. Në të kalumen e ti ka qenë ushtar i ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë administrator për komunën e Hanit e Lezit, ka qenë iniciator për rikthimin e klubit të FC Sharri, ndryshe ka qenë kryetar i klubit të FC Sharrit, së fundmi është duke studiuar shkencat e komunikimit masiv. Dhe me mua sante, shikus të dashur, është Hoxha Nusret Shiti. Merhaba Hoxh, mirë se na ke ardhë. Merhaba, mirë se gjenë. Si po ndihesh Hoxh, a je mirë? Po, në datë me tradit, gjithmonë jena ndi mirë, edhe besoj që do të vazhdojnë më ndi mirë njëri. Nuk e ki probleme në e kom kryqë? Jo, jo ishë shumë. Jo, jo Hoxha lartë, zakonisht jenë ullë në përgjamija, s'kini aty koltuqe. Nuk e në karrike. Jo, mirë, shumë. E di që e ki edhe një oti, ko pas rast me konë musafir i oti në ato otë, mirë po për shikust, mund është me nga tregue qëfar aktivitete Hoxha bën atë odën e vetë në malësia tje, se ju me banim jeni në hanë në Lezit, në qytetë. Po, kështu jam ndoshta tipi shoqërueshëm me njerëz dhe mendoj që kam një rreth shumë gjerë të shokëve dhe nga tradita që kena pas familjare duke fillum, do të thonë nga babgjysha, apo ne i themi babloki, që shtëpia jonë gjithmonë ka qenë me mësafirë. Dhe kam ndasht ta vazhdoj ata dhe do të të rrethi shoqërisë. Ndoshta mënyrë indirekte e ka bërë që ta kem një dhomë. Qëllimi ka qenë se mësafirët një edhe në shpi presim, edhe në banesi presim. Mirë po, atje ndihen më komod kur e din që nuk ashtë askush, atje vetëm ne jemi, dhe thonë ndihen më të lirë. Bile unë e thamë atje, kur shkojmë, unë jam mësafirë, ata janë një koqirin, nga se unë e kom ba, ata për mësafirë e kom ba. Shpjetyne. Shpjetyne është, unë jam mësafirë atje. Po aty Hoxh, tash të e pas parasysh se jemi profesion Hoxh dhe mos të haroj me ceki edhe imam në komunën Hanit e Lezit në Gjamin e Qarshis. Gjamia Qarshis. Mirë po, qëfar muhabet e boni në konak, në Malësia? Ka legjerata për feja aty apo se di që je i afër me krejt shtresat e shoqënisë sa e kum pa edhe përveç rinisët, pleqet, ri, çfarë aktivitete po veproni aty? Të drejtën, nuk kemi diçka të caktuar se ajo u dashur për një aktivitet caktuar, mirë po bisedohet për çdo gjë që është e dobishme. Okay. Për çdo problematikë, për çdo mohabet që është shumë të rëndësishme me biseduar. Do thonë, nuk ka pa tjetër vetëm fej, këtu flitet edhe me kaqë përfëndon, jo, qështje, do thonë, shëqërore, sociale, edhe njështë, do thonë, rrethin shokët cilët i kam, do thonë, i kam gjitha shtresave. Nuk ka është përshimon, do shta fokusi vetëm të plesht, apo vetëm të trit, apo vetëm të këta, mirë po në përgjësi. A ka raste kur më lidhën e për politikë me bisedu aty? Për politik bisedoj, mirë po më mbledh, enkas me bisedu për politik, jo. A jo? Jo, së nuk e preferoj, se nga njerë këto debatet politike dalin nga njerë nga binaris, po mundemi mi kontrolu, mirë po, normal se jena shoqëri që balafaqojmë me disa problematika që kanë të bajnë me politika, normal që edhe flasëm se cilë e patë mendimin e vetë. A ka rast kur Hoxha ka lobu për në një parti politike? A ka rast kur i ki ndihmu dikujt për vota? Ka rast kur unë e kom votu dika, qoftë në nivel lokal apo... A ke bë publike votën apo? Mirë po, asnjë publike nuk e kam bën, ndoshta ka persona që e kanë ditë... E kanë ditë orientime, kanë ditë se ka e votoj, edhe pak e shumë, do më thonë, ato preferencat e mija, mirë po, në pozitën e imamit për asnjë qast nuk e kam shfrytzu, për të lobuar asë për atë për cilin ndoshta unë ja kam dhënë votën, mirë po do thonë gjamien asnjëherë nuk e kam shfrytzu për këtë gjë. Nga se gjamia, apo ne si që thëjmë i khutbe, apo mimbi mihrabi,
janë shumë më të mëdhaj se sa politika dhe nuk ja vlenë aty. Jo, e kam fjallë jarë gjamis, te Oda, a ka pas rast kur ke bo organizim e thonë, hajde për një mujnë apilion partijës? Jo. A ke lëbu për një partijë? Jo, me qenë se ata cilët njohen, e din që unë kam shok gjitha partive, dhe për asnjë moment ndoshta shokët më të afërt mi janë ndoshta pjesëtar të asaj partisë çka unë ndoshta nuk e kam votuar, nuk tham nuk e votoj, po nuk e kam votuar. Mirë, po nuk më pengojnë ato, nga se unë shumë dua që ta promovoj mendimin ndryshe, edhe jam shumë pro kësaj, që nuk është patjetër që unë të bindi ti që ti duhesh të mendosh sikur unë. Bile, për më shumë unë jam shumë kundër kësaj. Nuk është pa tjetër me thonë, se që ti duesh të mendojsh si kur onë, se mendoj që avancimi njërit ka disa etapa dhe më rëndësishmja është kur avancën njëri ju nga parimi që ta bin tjetëri me mendimin e vetë, në parimin që bën me mërë dhe mendimin tonë. Do thonë, bën ndëgjot edhe mendimin ndryshe. Do thonë, kjo është sistemi shoqërore shumë logjike, mirë po edhe në aspektin fetar, se disa në akuzojnë që përshemë në islam, ose jo gjallar, vetëm që ka të thënë jo dhe kush zguzon mi aprish, jo, me që se ndoshta nuk është hapsira që madhe për treguar, mirë po kemi raste shumë që nga kohë e pejgamberit alayhis salam, pastaj udhëheqës pas pejgamberit alayhis salam, që është promovu mendimin ndryshe, nuk ka pa tjetër që të mendon dikush sikur mendon ti. E tha mirë në fillim Odën që e ke apo atë konakun, është i musafirve, edhe më kara me prezentu thash, po ndo njerë kur po i publikoni, po i postoni apo rrjetet sociale, është shof që ki musafir të shtresave të ndryshme, nuk i ki një target njerëzë për shumë një profesionit, shof që i merë, vinë faktikisht në notën tonë, këngëtar, aktor, sportista, politikan, ndryshme, qysh kja rritë mi fitu zemrat e krejtë që në, të ndrejtën si qysh thash në fillim që ndoshta kështu si tip jam i shëqëru e shumë mirë, po edhe tradita nga gjyshi plus mësimet islami në mësojnë që me qenë i afërt me gjithë dhe unë mundohem që t'jem aj që jam i afërt me gjithë. Gjithmonë e kujtej një fjalë një dietari thotë, muslimoni gjithmonë duhet mundohet që të bën ambasadë në zemrën e secilit njeri. Dhe unë mundohem të ndërtoj ambasadën në për zemrat e njerëzve, që ndoshta shpesh edhe kam dalë me sukses. Mirë po kjo nuk është politike imi, mirë po kjo është misioni imi, nga se me qenë i afërt me gjithë njerëzit, ndoshta nuk është politikë, mi dash njerëzit me nejtë me ta, mi qajtë halën, ndoshta dikush ka një brengë që jo gjdo herë njeri ka probleme vetëm financiare apo ekonomike, nga njerë ndoshta me një fjalë që ti a thu dikuj apo e këshillon dikan, do thonë mundesh me largu nga i një barë të madhe, dhe do thotë fokusja më shumë kjo. Qëfar roli ka musafiri njetën e hoqës? Po flasë personalisht unë musafiri ka një vend shumë të veçantë, se ndoshta bënd me ditën unë edhe kur jam feju me gruan, një prej pyetjeve të para ka qenë se si familje a keni pas tradit që të keni musafir jo? Se nuk e disha. Okay. Ka disa familje që do në thonë nuk kanë fort musafir, do në thonë janë të mbyllur, mirë po, ajo më tregoj që po, do në thonë është ka qenë një familje që e ka pas gjyshën shpe dhe njerëzit, do në thonë kanë orë me vizitu. Faktikisht kanë qenë edhe një familje që vazhdimisht kanë pas musafir. Kështu që i tregova që ne jemi do të thon familje që vazhdimisht kemi pas musafir, mirë po shpresoj për me pas. Kështu që me një farforme nuk kam llogarisht tash pas çdo musafiri na mu grin pse. Kështu që për te ne kemi mungesë kur nuk vjen musafiri, ne kemi mungesë, nuk e nim vetat mirë. Ajo. Jo. Si familje domethënë. Si familje domethënë. Jemi këtu gjithmonë me pas dikon me tar musafir. Normal, edhe unë edhe shoqja kështu, mirë po edhe fëmijët kemi kështu domethënë. Te na nuk përbën lajm sonte nesër, mas nesër 3 netran, 4 netran ka musafir, s'përbën lajm kjo. Po kur jeni pa musafir ç'na erdhi kur? Po diçka sonte. O jo kur jemi edhe musafir ju po besoj që e pini çajin e Johanë Elizit.
Po, gjithsesi. Na përveç ushqimit e kemi na bështet Kimi Cake House në Gjilan për ushqimin, për kujdesin zakonisht të podcast. Ne ju shërbim musafirë edhe çaj. Faleminderit. Që thuhet çaj rusi, po. E pim ne, meqense kjo është çaj shqiptare, se nduket nuk di e konsumon kush më shumë se ne. Valla më ndruan të çaj shqiptarëve. Faleminderit. Shëqiri aty. Po gjo, po flasim, e përmenda në fillim, një ikon pjesëmarrës, ushtari i Ushtrisë Qendrimtare të Kosovës. Faktikisht në vitin 1998, nëse nuk e gaboj, ju atëherë vetëm sa i keni kryu medresën, shkollën e mesme, një ikon për hoqë. Qysh erdhi ideja një djali ri me u bashku radhëve të Ushtrisë Qendrimtare të Kosovës? Prej nga kjo? Ne jemi rritë me një familje që gjithmonë ja kemi dashtë mirën atë dheut. Mirë po, familje e dytë e imi e ishte edhe medreseja. Që medreseja ka kontribuar shumë në mbjellin e adhëtarizmit të gjithë nëzonsat. Edhe kontributit, do në thonë, i Bashkisë Islamit Kosovës në aspektin kombëtar, do të thotë vetëm i cili nuk donë me po. Për ndryshë, do në thonë, është i pakrahasueshëm. Me këto mësime ne jemi rritë medrese. Me këto mësime i kalova unë 4 vite dhe s'kisha si mos t'jem pjesëtar e UÇK-s. Unë tham e them një fjalë kështu. Ai i cili për atë dhe nuk kontribon, më s'paku në të meriton. Shumë thonjë mirë. S'ka ai që s'ka kontribu, ai që s'do me kontribu, pra dhe se ka disa që s'kan kontribu, për shkak se ose ka qenë i ri, ose ka qenë i vogël, mirë po ai që nuk kontribon për atë dhe, nuk e meriton me jetu në ta. Kështu që se cili kontributi është, do në thonë, një shumë anëshëm, tash, se cili... Mirë po, e kina parasysh që e konë djali ri, hoqë. Po, e Afrika, a ka egzistu? Frika ka egzistu. A po? Mirë po, lufta... mes frigës dhe dëshirës për ta çliruar atë dheon, kjo dëshira për ta çliruar ka triumfu. Me qenë se këto ka triumfu një diçka tjetër, okay, që nuk e harroj. Ndoshta në jetën time, kështu si tip jam pak i përmbajtshëm, do të thonë nuk jam fort i prekshëm sikur disa. Ndoshta për pak raste të ndihshme me çajt, nuk jam tip i tillë. Mirë po, e mbaj mend që kur është vra familja e Shari, ka qenë në rasti kur ndoshta deri atëherë sigurt që më shumë ti kam çajt. S'ka mujt me ardhë në vete. Mirë po, rrethonat ishin ashtu, do të thotë na pat mbet nga viti, nga medresa viti 4, edhe pak muaj dhe sa po e përfundova, medreseni mora diplomën e medreses, u aqova në shpi, thash, unë e po shkoj. Normal se prindi se prind për fëmijën e vetë, ka më të mëdha, ju jeni tri, nuk dini, me qenë se unë e disha shumë mirë, do në thonë përdorimin e armëve, do në thonë, s'po thamë specialist, mirë po për disa llojet armëve, isha specialist, isha, dhe ju thash prindve të mi, thash, unë vetëm ju të tregova, nuk ju pyta, me qenë se bëjt fjallë, do në thonë, për adhën tonë, për Kosovën tonë, edhe kështë që vendosa me shku. Sa për kuptoj, do në rasti i prekazit, rasti familjes Jashari, ju ka trondit emocionalisht, edhe aja ka qenë, aty ka marrë vendim hoxha që... Pikrisht. Aja akon, thash, për mund jetën tejme, akon rasti më i prekshëm. Nuk jeni kon vetë, bu besoj, ki pasë edhe shok me dresës. Edhe shok me dresës, do në thonë, shok të asaj familje ku u rritëm që ne duhet me do ashtë atë dheun edhe me shlirë një ditë. Më thonë, ju ka motivu me dresë ju për adhëtarizëm? Pa tjetër, me qenë se më shumë se 50 gjallar janë dëshmorë, vetë kjo fakt, kupton se çfarë kam bjedh me drese. Nuk qenë ka feja kondër kombit, apo? Nuk pas mi nevoj me pas shqiptarin fejtë, që po proklamohet, se islami është kondër shtetit. Unë mendoj që ndoshta shpesh disa që kanë një background negativ, ose synojnë gjërat cilat janë negative, e bojnë këtë pytjet, a feja kombi? Personalisë për flakë, është pyetja më e pakrit, do në thonë, krahasohen dy gjëra të cilat do në thonë nuk janë të njëjta. Edhe nuk bin kundërshtim me njëna tjetër. S'bin kundërshtim, tash, sikur, më falë se mirë në pak edhe në aspekt një komparacion me bo, sikur në sport, në thonën, është maj mirë, Messi, a kë basketbolisti a Rova Emrin,
Giordano. Skrason, se bëhet fjalë për futbollin edhe basketin. Ti mundesh me thonë, për shembull, a Messi a Ronaldo, ama jo, Messi me Giordanozën. Do të thonë, dy stejnet ndryshme janë. Tash, feja kombi, feja është diçka. Kombi është diçka. Kombi është diçka që Allah Xhelalu në ka falë neve shqiptar, në ka falë neve në këtë vend, edhe nëse unë për një moment jam kundër kësaj, unë jam kundër vullnetit Zotit. Unë jam i kënaqur me ata, me çfarë më ka falë Allah Xhelalu, edhe ndihem krenar. Nuk ka nevojë më me mbet me rak, pse unë nuk jam arab apo pse unë nuk jam gjerman apo pse nuk jam francez, ku ta di se çka. Këtu më ka falë Zoti, i till jam dhe do të thonë jam krenar. Domethënë pas luftës jo vetëm tani u bë çlirimi i Kosovës, i popullit, i vazhdu tani me studime në rrugën që mbet në gjyst. Po, faktikisht në shtator të 99 vetëm se kam fillu studimet në Arabinë Saudite, në Medine, që ndoshta jetën time ka qenë një ëndër që shpesh nga një herë mendesha që është vetëm një ëndër që asë njerës dhe realizoja, mirë po ka qenë, elhamdulillah, falenderoj Zotin, pas Islamit, që Zotin më ka mundësu që me kryjnë Medine. Pse kjo dashni për profesionin e hoxhës? Prej ka buran kjo? Të drejtën e kam një histori të vogël, me qenë se familjen tonë s'ka pas ta gjallar. Babgjyshi është falë, ja, ka qenë ndonë njërës vetare, kështo. Mirë, po hoxhës s'kena pas, ndonë thënë familje tonë janë falë, ka në gjëru, ndonë thënë, okay. Ka qenë agjerimi krejtë. Mirë, po hoxhë jo. Pat ndodhi pata gjetën një partë të spidikun, rrugës, edhe hala i kam të spit në shpi. Okej. Okay. Po, do në thonë të spit ndërsta i kom gjithën... Qfar viti bëtë? Qfar moshe? 90, ndërsta 90. Qfar moshe në atë ko? 10-11 vjetë ndërsta. Okej. Okay. Para farsit do në thonë kështon. Edhe vendosa me shku në gjami. Do në thonë, se i gjitha të spit, vendosa me shku në gjami. Pastaj një këshjarë dhe më thiri, fillu me shku të hoxha, i cili do në thonë, rahmetullahi alejk, ka vdek, Allah e më shiroft, Mulla Sitkin. Edhe pastaj na mësoi shkrimin leximin e Kuranit vitin 94 unë vetëm se u regjistrova në medrese. A kjo instinktivisht të spet edhe drejt fillova? Po. Po. Pa të frymzu dikush jo, pa thon shka falë, shka mësoj. Jo, ishte asfal, kjo ishte. E tëra, ndërsa është pak e çuditshme. 10-11 fillova tani më mësova shonjat e Kuranit. Po. Pasi gjeta të spetën më fëllove dashni, po. Mirë po, edhe erdhë një shok me thirrja, i dhe shkojna me mësue të hoxha dhe kështu, dhe thonë, fillu. Dhe më thonë, kjo pas ka qenë rasti kur për hertë parve hoxha lidhët me gjamin, faktikisht. Edhe të arni ma të bo mision, apo e bo në vetës detyrë që me kry... Më mirë me këtë punë, dhe thonë, me punën e hoxha lëkë. Po, kur u këtejve për studimeve? Basi i përfundove një ushtari i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Edhe fillon një jetë tash e ri. Sa ke pas vështirë hoxh? A ke pas paragjykime? Ndaj peshëshnisë tonë për shembull, rrethit. Drejtham ndoshta pak po për shkak të ardhjes prej atje. Pastaj e kisha edhe mjekrën. Me qenë se ndoshta sot është normal. Që të ndoshta do në mulit që... Sot është normal, mirë pa atëherë, shifë këtë diku që ka me mikro, qëfar i di, ka ok, që ka mundet me ka një ekstremist. Që ka du me thonë, ose do në thonë, ka qenë në in, ajo, punë ekstremizmit. Mirë po, une kam cilë, do në thonë, kam cilë plot shembuj që mjekra s'ko të bëjmë ekstremizm, bile aji cili do në me bon gjëra ekstreme, hek mjekrën që më zvrejat. Mësmeron si, jo me venet me mjekar, bile kemi pas njëherë një takim me disa shëqata dhe në luftimin e ekstremizmet, më thirën mu për me ligjeru, da thonë, në këtë drejtim. Edhe ata cilët ishim prezent ati, edhe para se të filloj me ligjeru, edhe pipyti. Imaginoni, ju thot dikush, para shpisë ose para shkollës, është një terrorist, ma përshkrua një terroristin. Dhe se cilë fillon me mjekar, me mask, me një kalash, me një thik, me mjekër, me thik, me mjekër, me alti, me mjekër. Mjekra gjithmonë kombinim, a? Gjithmonë mjekra ishte kombinim. Mm-hmm. Edhe thash mirë. Do më thonë, se cilin nga jo e përmendet mjekra. Po. A e dini kush është kasapi balkonit, a i cili ka masakruar mëse 200.000 bëshnjak, edhe një më shumë se 20.000-30.000 Kosovar. Ka masakru. Kush është? Po,
Edina Milosevici. A ka pas mjekër? Jo, s'ka pas. A është terrorist? Kriminal? Po. Tash, ne kemi një historinë tonë. Njerëz me mjekër. Adem Jashari, a ka pas mjekër? Po. A është terrorist? Jo, ka mbrojtë atë dhejo. Mjekra do thotë nuk është diçka që e identifikon njeriu, është terrorist apo jo. Ajo që dua të them që ajo që e definon njeriu është e vepra e tij. Kështu që në bazë kësaj, do të thonë të manipuluar nga mediat, njerëzit mendonin kështu. Mirë, po me kalimin e kohës u larguaj para gjykimit duke i pa veprat e mia që s'kan të bëjnë me terrorizmin apo ajo, do të thonë mjekra në aspektin islam është vetëm një është një sinet praktik e pejgamberit alayhiselam, edhe s'përdhon kurrë rrezik. Nuk e pyta kot shkaku se e di që shumica e hoxhallarëve kanë pas sulme, ka pas sfida ndryshme prej shoqërisë ku kanë jetu, mirë po të e pas parasysh kur e ki edhe një kontribut që shumica e popullit nuk e kanë pas, shumica në atë kohë që kanë jetu, dhe më thonë si pjesëtari ushtrisë qëllimtare të Kosovës, ke bo vetëm dek dhe ke dash me dhonë një kontribut tonë në përshlirimin e këti veni. Dhe në kur u shliru, mas nejtë anime të stigmatizu me... është pak e rëndë. Sa u konë dëshpru se për ty shkja? Unë dhe them një fjallë, nuk jap drejta s'kujt atë dënë Kosovën më shumë se sa unë. Se cili e dënë në atë mënyrën e vetë. Nëse ti e dënë në atë mënyrën tonë, e dënë në atë mënyrën të. Spako, nga një herë më duke që mësë shumë të ata që flasin janë ata cilët nuk kanë kontribuar asgjë. E kanë një deficit, a? One po, mire tha këtu se shumica hoxhallarëve sa unë njëf, cilët kanë qenë në luftë, kanë qenë pjesëtarë të ushtrisë qendrore të Kosovës, mas pako kanë folur për këtë pjesë. Po. E vërtet. Unë këtu nuk pajtoj me shumicën e hoxhallarëve që nuk e kanë reklamuar me një farë formë veten e vet apo kontributin, e di që kanë bërë për zot, e kanë bërë për atë dhe mirë, po ja po erdhni kohë tani që po edhe ata cilët flasin kundër, edhe ata e dinë që me të vërtet do të thotë hoxhallarët janë njerëz të cilët kanë dhënë një kontribut duke filluar nga Bashkia Islame, institucion. Po, institucion, më pasaj edhe hoxhallarë secili në vetë. Një shumicë jona për shkak të ishim atë flas për kohën atë, pak më vjetë ndoshta. Thash në fillim që je kon administrator i Hanit të Lezit për dy mandate, nëse se gaboj. Po. Prej vitit 2013-2020, 2021, tamam. Mirë po, është një diçka interesant, kur e kom hullumtu këtë detaj, ke pas kontrkandidat, figurat ndryshme, politike, publike, konkurent, mirë po me vota, gjithmonë hoxhën e kanë zgjedhë populli i Hanit të Lezit. Qysh më nëshme nga përshru këtë? Ajo çka mund të them që ndoshta edhe vet paksa jam befasu, që ndoshta me analizu fort nuk kisha hinat gar hiç, meqense s'ka pas të bëj me politikë. Me politik, po. S'ka pas të bëj me politik. Mirë, po kundër kandidatët tjerë do ato janë kanë rrjedhat politike, po. Kanë qenë të kyçur drejt për drejt, do të thonë me parti politike. Po. Ndoshta me pas analizu më mirë, kisha thonë jo, më mirë mos dal, që thonë te ne mos të korritna. Mirë, po dola, edhe pse ishte nga 2007 që kanë fillu si imam për 6 vite, njerëzit më vlerësun. Dhe aty do më thonë në kom me votat lira, kanë dalë njerëzit kanë votu, ata, janë kanë 7 persona cilët i kanë votu. Dhe dola për 2 mandate, do më thonë, mandatin e parë me një rezultat ngusht, mandatin e 2 do më thonë shumë larg isha, dhe jam votu si administratori jaun e të Lezit. E përmendën që të për 2007, si imam, do më thonë, faktikisht e pas kam pa ata punën po, e hoxës. Mendoj që ajo... Afërsin me popullin. Po, mendoj që ajo ka qenë arsia. Hoxho, kjo zgjedhja jo të administrator direkt nga vota popullit. A mos ta kalon amëll mu marrë me politik tash? Ndështë ajo. Cili është një politikan maj preferuar për ty, hoxhë? A kishim e veçu dikon? Po. Janë gjithë ata cilët punojnë për popull. A, që s'na kalzohet. Dëmë dhe s'pethuni jamën, a? Kanë emra. Gjithë ata cilët janë parlament, që punojnë për popull, ata janë të preferuar. A ka për ty në që s'punojnë? Pa, ata s'janë preferuar.
Sikur një herë tha dikush tha për filan partijen apo kanë thonë me votue, thash voto për më të mirën. Tha do të ti po thu për filan, thash unë thash tjetër. Ti e vlerëson cilë është më mirë sipas teje. Tash nëse ti mendon që ajo është, pse ma thu mua? Voto më të mirën. Kështu që unë mendoj që në kam njerëz shok nga gjitha partitë. Po, edhe, e kuptoj. Edhe mendoj që e din ata që kjo çështja e partive, nuk është diçka që na përçon. S'po ku mu me ta. A jo? Jo, s'pak. Ndoshta ka raste që shumë ekstrem ndoshta me një parti. Mirë po, me mu, do në thonë, jena shumë në regull. A ka raste kur i kritikon po. Shokt e partive të ndryshme? Po. Për shkak rasteve ekstreme ose për shkak qëndrimeve ekstreme, unë gjithmonë kam qenë kundër që edhe opozita, për shembull edhe në komunë, ju kam thonë, unë mendoj që opozita nuk duhet të jetë opozit në të mirë dhe në të keqe. Opozita për ta luftuar të keqen e opozitës, e jo për ta luftuar të mirën e opozitës. Pa marrë parasysh, ne duhet me qenë kundër nëse opozita vepron diçka keq, mirë po nëse vepron diçka mirë, jo. Shpesh më pyesin huaj kam po thumë me votue. Cilës parti i takon filan partis, votoj të mirë të kësaj partije, ati tjetër të në këtë parti, votoj të mirë të kësaj partije. Nëse ne veprojmë kështu, atër në parlament do t'i qojmë të mirë. Të mirë, kështu që është synimi jonë. O gjon, je kon kryetar i klubit FC Sharri. Njëkosisht je kon iniciator për me rikthy FC Sharrin, si klubin e futbolit, dhe më thonë. Ka kjo ideja hoxha si imam i një gjamije, tash e më unis më marrë edhe me klubet futbolit, me sport. Shumë interesante për mungje. Mendoj që mesazhi i hoxhës nuk duhet të përfundojë brenda mureve të xhamis. Brenda mureve të xhamis, xhamia është sikur se shkolla. Shkolla mësohet në shkollë, aplikohet pastaj në jetë, në shtet, në shoqëri. Feja islame mësohet në xhami, mirë po aplikohet jashtë xhamie. Dhe në këtë aspekt unë mendoj që ndoshta njeri numër 1 që duhet me qenë me shoqërinë, me rrethin, është hoxha. Dhe iniciativa ime ishte nga se tek ne ishte u bën dikon 5-6 vite që ishte suspenduar klubi për disa incidente që kishin ndodhur më herët dhe mendoja duke pasur jam pak pro sportit, pro futbollit, mendoja që është një handicap i madh që një qytet të mos se ketë një ekip të futbollit. Rinia ku të aktivizohen, çfarë të bëjnë? Energjinë e tyre të cilën e kanë, nëse nuk mirren me një sport, ato do ta shfrytëzojnë për diçka negative, për gjëra që janë negative në shoqëri. Kështu që e morra iniciativën, normal që kisha edhe përkrahjen e atëshëm, do të thonë, ishte kryetari Trufki Suma dhe e riktheva klubin dhe isha pastaj edhe kryetari klubit. Kishim shumë sfida, një prej sfidave më të mëdha ka qenë se nuk kishim as stadion tonin. Mirë po, me kalimin e kohës, do të thonë, në këtë mandat, derisa isha unë kryetari i klubit, faktikisht edhe u rregullu stadiumi. U bë FC Sharri me stadion. Po, u bë me stadion edhe kohë gjatë mirë. Edhe ato i zhvillan tani ndeshjet. Do të thonë normal, do të thonë deri 2021 unë isha, do të thonë, në këtë pozitë, do të thonë, një herë kryetar, pastaj isha drejtor sportiv. Po, drejtor sportiv. Po. Mirë po, kështu jetë përditshme hoxha, mirët me sport diçka jo? Jo, ndoshta. A lënë futboll apo veç e ke pas? Vazhdoj ta kam rak për me shkirë, me pa futboll, apo më marr jo. Për me lut jo, fatkeqësisht. Po thon fatkeqësisht jo. Po në sport tjetër kështu? Jo, ndoshta nganjëherë me ecën, më shumë më pëlqen domethënë mirëmbajtja e ambientit, që okay. Gjithmonë domethënë edhe kur isha administrator kam nxit domethënë çështjen e gjelbrimit. Për shembull edhe odën që e kam atje në katon, do të thonë në borën e këto vazhdimisht, do të thonë i mirë mbaj, mundojmë që të mbaj ashtu siç është më së miri. Më pëlqen, do të thonë gjelbrimi edhe kujdesi për natyrën. Hoxha, je tani në master në shkencat e komunikimit masiv. Po. Duke i përfunduar, do të thonë. Shumë e çuditshme. Çka po të lidhë tash në këtë kohë me fillu prapë edhe një fakultet apo pikrisht me shkencët e komunikimit masiv? Pse? Po... Pse vendose me studiu shkencët e komunikimit masiv? Çka është hoxha? Është hoxha me komuniku me njerëzit.
Po. Kështu që, do të thonë, mënyrat për të zgjerë mënyrat e updateume për me bo update, me bo update për me komuniku me njerëzit, do të thonë, është arsia. Ndërsa, ajo që ka më kashti, do të thonë, është një shkencë joshse për mua, do të thonë, shkencët e komunikimit masiv, që të mëson njërën e komunikimit me njerëz që ndoshta e kam edhe si pik dop që më pëlqen kjo temë shumë, se vrej shpesh njerëzit ju mungon mënyrë e komunikimit me tjerët. Nuk e ki ide. Unë them shpesh, ne nuk dim me fol, ne dim me bo fjallë grumbull, mirë po me fol nuk dim. Nga njerë jam i shqetsuar, them thjesht, shpesh edhe me rinin, mënyra se si përgjigjen telefon, i thret dikush si përgjigjen telefon, mënyra edukatës me njerëz, sjellja, mënyra se qysh komunikon, mënyra se qysh ju drejtohemi ndoshta kur të flasim me prindër ose kur të flasim, domethënë me autoritete, qoftë me një kryetar apo qoftë me një drejtor, domethënë karrit këto, domethënë janë kanë një prej gjërave të cilat më kanë shti. Domethënë me studiu këtë gjë, mirë po edhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme, se mediat arrin që përmes misionit tyre që kanë tashmë varë se është teme gjonë kjo, okay. Se nga njerë ta devjojnë të vërtetën. Kështu që kemi shembuj shumë, do ta kisha cek se më ka bo për shtypje kjo të cilën do thonë e kam lexuar, se tash unë mendoj që mediat janë një mësues i dhënë shumë në për familjet tona. Ato janë tek fëmijët e tanë. Tash më varë se ty si e kanalizon. Okay. Së mundesh mi ju ikë, tash janë ata. Dhe ajo që thash më ka bërë përshtypje, në vitin 2023, ndoshta, më duket 2022 apo 2023, filmi më i shikuar Netflix është Narcos, narkon Pablo Escobar, të cilin e paraqesin si një njeri i mirë, me këshirë. Në thonë nga kondi pozitiv, thotë vëllai Escobarit, thotë Escobarit ka vdekë më sjellë të ardhura, më shumë se sa une që jam gjallë, shkoj njerëzit e vizitojnë, bëjnë selfie, lojnë para ati, a i përfiton. Mirë, për si kanë arritë, do më thonë, për mes medjave, një diçka që ka qenë krejt negative, me shfosh diçka me bo, do më thonë... Një janë të vlerë, po thume kanë bo vlerë, faktikisht. Vlerë, do më thotë, media e ka këtë mundësi. Nga njëherë, ne në komunikëm më se dhe themi, ne fshehim duke të reguar. E fshehim një realitet duke të reguar. Duke të reguar dhe qëka tjetër? Duke të reguar, se nga se ne e mësojmë që qëka të paraqesim në mas. Do thonë, diçka nuk është e interesit tënë. Okay. Kur, se është rrezik kur mediat bien në duart e profiterave, atyre të cilët dëshirojnë vetëm të përfitojnë. Jo të informojmë masën, mirë po të përfitojnë. Ata do thotë i shfrytëzojnë këto kanalet e tyre, edhe kur binë në duart e tyre, atëherë do thonë, ta rrotullon. Tamam, ta ndryshon këtë. Tash e shoh për shembull nga aspekti religjioz, nga aspekti islamit. Po shumë do thonë flitet ose flasin ata islamofobat, do thonë islami kështu, islami ashtu, do thonë i shfrytëzojnë mediat dhe tregohet vetëm nga kjo anë. Dalin për shembull, dalin dikon 5-6 veta, flasin krejt mediat e qesin, do thonë pozicionin nga i fokusojnë ato, të thu krejt Kosova ko ka qu kondër islamit, a onën tjetër, onë shkoj ditën e nesërme, shkoj në gjamija fulla, flas me njerëz, do thonë krejt e kam disponimin pro fes, mirë për media krejt diçka tjetër servohet. Apo i bje kje që ata islamofobat i po i thu, shamon janë ma të zëshëm se sa... Jo, ne i fokusojmë ata. Apo? Ne, mediat. Më thonë japin hapsirë më shumë, e ki fjallë? Po, pa tjetë. Hapsirë është pa për ta. Imagino, a ka ndë një tubim javor më i madhë se sa e gjumoja? Ska. Jos, normalisht. Nuk ka. Vetëm ndë njëherë kër ndë një protest masive, mundet me qenë tubimi më i madhë javor. Për ndryshe, dhe sa mediat, për shumë dhe fokusojnë, filan gjamia falen ta 2.000 njerës, 3.000 njerës, ta shumë se qëfar flitet. Me shkue, për shumë me qitë media, është folë kështë në gjami, njerëzit e perceptuar. A lejohen mbrana gjamis me hy mediat? Gjithsesi. Nuk i bëj problem. Kur farë pengesës ka? Hoxhëllar. Hiç, jo. Nëse ikës televizionet dënë jo. Pa paralajmëre me hy. Hiç, as pak. Nuk frishon. Mirë, po nuk është vullnet e tyne me hy, do më thonë. Nuk ka vullnet e tyne. Shumë interesant ta që e tha se për në me 2-3 mi njerëz me umbledhme një vend, s'pa u ka të bile lanë bërlog diqka.
në protestë ose çka do që ndodh, mirë po të gjymoja. Fokuson për shembull 15 veta janë çu me fol diçka, fokuson nuk fokuson 2000 veta që kanë dalë prej gjumos. Ja, pi bjekja që nesër mujna me pahogjë në një profesion të ri, një sfit të re, në si gazetara, po... Mendoj që... Pas përfundimit... Asaj që ka une mendoj për momentin, që... Them, kjo e mision, dhe më thonë misioni një mësi hoqë, dhe më thonë do tjetë me mua gjithmonë. Nuk e kive që profesion, po mision, a? Ashtë mision, kjo, faktikisht, ashtë mision para se tjetë profesion, ashtë mision... mirë po, jo vetëm në aspektin fetar, mi u kalëzu njerëzve dërës haram halal. Gjdo gjë, fej, misioni i jo nështë, gjdo gjë që është e mirë me a ofru njerëzve dhe nga gjdo gjë që e shumë që janë rrezik shoqëria me a tërhegë vrejtje. Mendoj që kjo nuk është as antikomitare, as antifetare, as antinjerëzore. Gjithë dhe më thonë synojmë këta. Mirë po, a pajtoshme mu që shumica fetarve apo përgjithsi nuk janë sa duhet të fokusum të roli medjave, se unë e kom një prej shumë hoxhëllarve ku flitet shumë për një x format televiziv, po e marim shumë Big Brother që s'muina mi ik edhe që konkretojnë është haram me këqy Big Brother. Pse nuk qohet ana tjetër e fetarve me e krijue një konkurencë për të Big Brother. Big Brother Islam. Jo, Big Brother Islam, po një vlerë, ashtu që shpe preklamon, shamull, që këta kanë anti-vlera dhe zbën, për x arsye, atër hajde të bëjnë një me vlera. Pse është një heshti, një pasivizim? Ndoshta është kjo një defekt i oni që ndoshta mund të ta pranojmë. Dhe nga njëherë ndoshta mjaftohemi me atë se ne po e themi të vërtetën xhamia po aktivitetet e ndryshme të xhallarëve, meqense ka xhallarë që me të vërtet kanë do të thonë aktivitete shumë të mëdha, që do të thonë gjitha këto tash siç e kam ardhë jo çdo gjë që del do të thonë në ekranin ton është ajo vlerë. Mirë po, tash më varët interesat, do në thonë like e bandë vetën, shto që ka gjallar që me të vërtet kanë kontribut, jeshtë zëkonisht ma. Po, ndështë të hezitojnë pak mirë. A menon që duhet me bo në tardhme një konkurencë, një antiblerave që po shfaqen, me produkt faktikisht, jo veç me ligjerata, apo jo veç me kështë? Mendoj po që është mirë mu bo, ndështë të ndo një film, do në thonë në këtë aspekt për shembo, me të regu vlerat islamit, në qëfar do aspekti? Në qoftë respektin ndaj fqiut, respektin ndaj vlaut, respektin ndaj shtetit, sjellja adekuate, do me thonë sjellja adekuate me njerëzit e shtetit, që imu konkret, sjellja adekuate me policin, pa, ose me ushtrin, disponimi jonë, qëfar jena, qëfar duhet, do me thonë, qështë duhet sjellimi, qështë duhet të krym obligimit tona ndaj shtetit. Tamam. Këto janë vlerat cilat mendoj që t'i fusim në këtë filmin e vlerave. Po thamë film, tash abon emisione... Po, përgjësin... Një diçka. Po, përgjësin në kinematografia, po në për studio televizive, për shumë, i kemi në deficitet si komp, si shqiptar. Tu e pas parasysh se Armiku ka po adesa filma për luftën në Kosovë, tu e pas qëru... ushtrinë qërimtarët të Kosovës si terroriste, anën tjetër na jemi në heshtje të tale, si shoqni. Që të pomenej që mos nashta i kemi ranë gjumë, vetëm duke u mjaftu se këta janë të këshet mirë po me vepra, me produkt. Duhet, gjithsesi duhet me vepru, duhet me bo diçka që më po. Ajo vetëm se qka fledë, në thonë mbetet në nëhije, nëse bëjmë diçka, do thonë një emision ose do thonë një dokumentar ose diçka, bile me qenë dëvazhdueshme, mendoj që duhet. Tamam. Hoqë, që shpja del me gjithë këto angazhime, sa po ki kohë për familje? Mundojmë që krejtëve mja odhën hakon, do thonë që t'jem edhe me familje, po një, si zakonisht, njerëzit që duan të kenë një kontribut më të madhë në shoqëri, mendoj që e kanë një munges në familje, që është shumë normale. Je prend i tre djemve? Po. Sa ata një mungesën e babës?
të drejten janë mësue, kështu që me mungesën e të mungesën, ndoshta i gëzon fakti kur jam me ta. Mirë po, mundojmë që të jemi me ta dhe të jemi i afërt. Kur kanë nevojën tim jam gjithatë. A ka raste kur i ndihmon bashortës në punë të shtëpisë? Po. A të vjen marrë kështu? Jo, hiç asfakt. Për nime? Jo, ndihem krenar, nga se kjo është edhe praktike... Nuk njësh inferior me thonë hoxha për i krymë punë të shtëpisë. Jo, a lan e në? A i lan e në? Po. Vërtet? Edhe fshi. Po. Kjo është praktikë cilë në mëson islami, dhe mirë që e ceke, se këto do ta kisha vequa një sen tjetër me cekën që islami ka vlerësuar gruan. Okay. Se gjithmonë është flitë që islami kundër gruas, kundër gjinisë femërore, kështu me radhë, mirë po gjitha krimet që pishohen, sidomos kohëve të fundit, nuk janë me parimi islame. Do thonë e kundërta, pejgamberi alayhiselam ka thonë, më i miri nga ju, është ai cili sillet mirë me gruan e ti, dhe me familjen. Thotë, unë jam më i miri nga se unë sillet më së miri me gruan time. Kështu na ka mësuar pejgamberi alayhiselam. Pejgamberi sa ka thonë që sadakaja ka një vlerë të veçantë. Mirë po dijeni që edhe ushqimin të cilin ja sjell gruas është, ose ja jep gruas për të ngrënë, është sadakaja më e mirë. Më e mira. Më e mira. A nuk kupton kjo zhvlerësimin e gruas apo vlerësimin e saj? Padyshim vlerësi. S'kemi hapësirë shumë me fol, mirë po mjaftojnë disa shenja me tregu se ku është Islami. Plus asaj që gruaja e ka një rol të mbretreshës në shtëpi. Në aspekt islam, nuk e ka për obligim ajo të sjell ushqimin në shtëpi. Obligim e ka burri. Nëse do në ajo me punu, kënë regula, mundet me punu. Mirë po, nëse zdo, që po pritoj me punu, e ka të garantume, me hangë, me pije. E ka të garantume furnizim për i burri? Furnizim, pa, pa tjetër. Ajo mundet me punu për luks, për vete. Kur tha gruja në mbretneshme, a i bje që hoq e nga gruën shumë të? Kur e ka mirë, po. A, kur e ka mirë? Kur e ka mirë, po. Nëse mendoj që se ka mirë, atëre që jesë në parlament. Nëse kjo për pak shako. Hoq nëse ki diqka për fund, në shkau këtë hapsires kohore në televizion, dhe që kemi përmbush, nëse diqka kom harru e une, ose në i mesaj nëse ki. Faleminderit më suari për ftesën, ju përgëzoj për këtë emisionin, sidomos për ambientin i cili ndoshta na mungon si ambient kombëtar, që kemi nevojë domethënë shumë edhe këtë aspektin kombëtar ne jemi me reklamu pak më shumë. Mesazhi im përgjithësi për shoqërinë është që të jemi më të edukuar, më të sjellshëm mirë mes vete dhe të ndihmojmë njëri tjetrit aty ku kemi mundësi, thot pejgamberi alayhiselam, nga punët e mira, nga puna e mire, nga muslimanlliku i mirë i njerëzit, është që mos më mirë me gjërat të cilat nuk i takojnë. Dhe kjo, unë kam thënë kështu, se kur duhet ne të interesohemi për tjerë dhe kur nuk duhet. Çdo gjë e cila na sjell dobi neve, qoftë këtë botë, për neve, për shoqërinë, apo qoftë për botën tjetër, atëherë duhet të interesoj. Nëse nuk të jenë punti për një qështë të caktuar, Mosu mërë me ta. Nuk duhet të interesoj. Kështë që, në thonë, mesajimi e fundit është që sa më shumë të jemi tafërt me njëri tjetërin, sa më shumë të duam njëri tjetërin dhe të jemi pozitiv, të ndimojmë njëri tjetërit, ku thotë Allah Gjeleshanu në Kuran, ndimonin në të mira dhe bëmirësi dhe takvalok dhe vëqëmëri, e mos të ndimonin në armiqësi dhe në të këqia. O, shumë falimderit që ishe pjesë e jona, e shpresoj mu pa edhe herave tjera kismet. Falimderit dhe pjohet. Shikus të ndëruar, ka që përson të shihemi në emisionet e tjera. A e Shqiberia, njera Shqiberia, po, është e la ty o me kryeni.